Luiz Ejlli Ç'pati, pse e ka bërë këtë mallkim kaq papritur për të tjerët? Me sa duket, mërzitet nga fansat që i thonë do ndahesh nga kjera tito, dhe ai është prerur i nevrikosur që ai që do të thotë do ndahet, ju ndaft zoti për gjysëm. Por për kë e ka patur ai këtë mallkim? Sepse dim tashmë që Luizi nuk është tip i mallkimeve, por ndër të tjera, duket se këto frazë ndarjet midis Luizit dhe Kiarës e kanë bezdisur atë, prandaj ndër të tjera ka treguar se jo vetëm që nuk do të ndahet nga Kiara, por shpreson të kenë një jetë sa më të gjatë pranë njëri tjetrit.